Te varri I tij në Prishtinë, ku prehet pranë veprimtarëve Farif Fazliu dhe Agron Rahmani, u kujtua këtë të enjtë heroi I kombit Barif Fazliu në 28 vjetorin e rënjes. Shumë jam krenare për Bahriun, është një vëllau, kam një vëllau shumë I zgjuar, një vëllau I dashur, o kam luftetar, o kam për atë dheun, vetëm pak më vjen pak se ka prit këtë ditë, këtë liri. Bashkëpunëtorët e tij thanë se ai mbetet simbol I përkushtimit për lirinë dhe çështjen kombëtare. Ky nuk ka qenë vetëm një aktivist, nuk ka qenë vetëm një luftëtar I thjeshtë, po ka qenë edhe një poet, ka qenë edhe një artist, ka qenë edhe një analist, ka qenë pra një intelektual me plot kuptimin e fjalës. Një njeri I përgatitur me dije dhe me horizonte të hapura, bashkëpunon shumë, me virtyte të larta njerëzore, kombëtare, morale, dhe ne e kemi mbështetur vazhdimisht sepse I kemi besuar asaj çka ka përfaqësuar pra Barif Fazliu. Kryeministri në detyrë Albin Kurti tha se Barif Fazliu nuk ishte vetëm luftëtar I orëve të para të rezistencës, por edhe intelektual e organizator I strategjisë çlirimtare. Tek ai e gjejmë edhe shembullin e një intelektuali të ri, e një kritiku të angazhuar, e një poeti romantik, e një drejtuesi të gazetës, dhe gjithashtu e një organizatori e ideatori njëkohësisht të strategjisë çlirimtare përmes organizimit të popullit. Pranë varrit të tij homazhe bëri edhe kryetari I Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës Ramush Haradinaj, I cili e cilësoi Fazliu ndër figurat themeluese të ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Themeluesi I UÇK-s, krijuesi I idesë së luftës, edhe pasues I përpjekjeve për liri të hershme të kombit shqiptar, të vllaut Fahriut, të afrimit, po e shumë tjerëve. Barif Fazliu ishte njëri ndër themeluesit të lëvizjes kombëtare për çlirimin e Kosovës, ndërsa më vonë u angazhua në radhët e UÇK-s. Përveç veprimtarisë politike dhe ushtarake, ai njihej edhe si poet, publicist dhe organizator I rinisë shqiptare në vitet e 90-ta. Ai ra heroikisht në 7 maj të vitit 1998 në Bogiqe, në kufirin mes Kosovës, Shqipërisë dhe Malit të Zi, gjatë përballjes me forcat serbe.